Në redaksinë e Reporterit na ka ardhur një denoncim lidhur me këtë laur metalike ose siç i themi ne romp. Sipas tij, kjo është e vendosur ilegalisht. Përndryshe, makina që po i shihni mbrapa meje nuk mund të kthehen këto pa hyrë në parking, me çfarë rast më pas duhet edhe të paguajnë. Unë fillimisht juftoj që t'i ndiqni pamjet, më pas edhe intervistën me drejtorin e 038 Parking Center. Gjithashtu, mu po më intereson edhe çysh ja bojnë bagerat e kamionat që janë të punu në sheshin George Bush për me hyrje dhe me dalë në këtë pjesë me 2 kursi. Ndiqni historien. Që e dina prej fillimit në një vjet kemi funksionu pa hyrje dalje në katedralja, për arsye se pjesa e rrugës George Bush e tashmë shkry në sheshin George Bush, nuk kemi pas qasje në atë kursi për arsye të vendimit të Komunës Prishtinës. Pastaj na është leju me kërkesën tonë dhe me takimet e rregullta që kena pas me Komunën e Prishtinës, pra ato 2 kursi, cilat ju po i përmendi, janë të dedikuar vetëm për hyrje dalje në parking. Edhe në pjesën e semaforëve apo të udhkryqeve që të sjellin te parkingu nën toksor janë të shenjëzuara, ku ato kursi janë të dedikuar vetëm për parking nën toksor. Pra nuk ka të bëjë me kursi që mund të futesh në shesh, për arsye se në shesh si e dimë është ndaluar me qarkullim me veturave. Sa i përket laurës, laura është vendosur nga ana jonë në bashkëpunim me Komunën e Prishtinës dhe kompaninë që po realizon punimet në sheshin e Prishtinës, për arsye se siç e dinë më herët kanë qenë të vendosura konat ose pengesat metalike që e kanë pamundsuar gjysmëkthimin e veturave. Nëse e kthyrëm edhe ligjërisht me rregullat e komunikacionit, është ndaluar gjysmëkthimi në 2 kursi. Përveç sa janë të vendosur edhe shënzime që është ndaluar gjysmëkthimi, në të kundërtën kish me qenë shë tjetër e komunikacionit që lejohet gjysmëkthimi. Pra në fillim kanë qenë pengesa fizike, ato pengesa janë dëmtuar nga shoferët të papërgjithshëm, të cilët na kanë shkaktuar edhe kolona gjatë daljeve të klientave që vizitojnë parkingun nën toksor, dhe pastaj kemi vendosur pengesat fizike të metalit. Mirë, po pas fillimeve të punimeve në sheshin George Bush, atëherë pajisjet ose maqineritë e mëdha të cilat punojnë në sheshin George Bush nuk ka mundë të kenë qasje në sheshin George Bush përveç këtyre 2 kursive. Dhe atëherë ne në bashkëpunim me kompaninë që ka marrë përsi për ndërtimin e sheshit, e kemi vendosur një laur manuale që mjetet e rëna, kamionat, bagerat apo çdo gjë tjetër që përdoret për rregullimin e sheshit të mos krijojnë kolona në trafik, të mos e bllokojnë udhkryqin, pra të kenë qasje direkt prej kursisë së parkingut në vend punisht apo në sheshin George Bush. Kemi shoferë të cilët nuk i lexojnë shenjat e trafikut dhe me mjete më të mëdha futën deri në hyrjen e parkingut dhe kjo shkakton bllokim. Në atë moment që shkakton bllokim, pra nuk do të thotë që nuk ka qasje brenda në parking për arsye të lartësisë së tavanit, atëherë nëse parking intervenojna, e hapim laurën manuale ku i mundsojmë shoferit till apo mjetit që të realizojë një gjysmëkthim dhe ta liroj kursinë e parkingut. Qysh një shofer mundet me hyrë në një automjet ku nuk e din lartësinë e tina, ku nuk i lexon shenjat e trafikut, ku tregon lart se është parking nën toksor, është 2,30 m, është shaja vendosur sa është lartësia e parkingut. Pra i kalon të gjitha këto edhe vjen e bllokon hyrjen e parkingut dhe kur e pyesim pse thonë nuk e di lartësinë e mjetit që tashmë veç e ka vozit. Shtoksojnë edhe të tjerë, pra se si ka më herët, pritesa e shoferëve për të pritur në semafora, keqpërdorimi i kursive. Pastaj kur vinte te laura shohin që është me pagesë, pra është kursi vetëm për parkingje, kthehen mrapa, e bllokojnë komplet kursin ose ajo që është më e rrezikshme që është ka ndodhur, që e kemi lajmëruar edhe stacionin qendër, këta shoferat të pandërgjeshëm vozitën edhe në trotuar. Pra për arsye të interesave të tyre individuale, të kryesë së punës të tyre sa më shpejt dhe duke mos e respektuar asnjë rregull të mundshme të trafikut apo rregull thjesht njerëzore, ata e përdorin në trotuarin apo hapësirat e gjelbrata si kthime apo gjysmëkthime. Të gjitha këto pengesa janë vendosur për arsye se këto 2 kursi janë keq përnduar nga shoferët, nga qytetarët, disa qytetarë të Prishtinës, ku këto 2 kursi kanë përdorur si vendkthime për arsye se të pritesës së tyre për të pritur në semaforat të cilët gjenden tek udhkryqi kryesor apo tek katedralja. Shtoksojnë se ne kemi shumë probleme me kompanitë të taksive apo taksive ilegal, të cilët edhe pjesën tek semaforat e kanë kthyer në parking. Edhe aty jemi detyruar me kërkesën tonë ndaj Komunës Prishtinës me vendos shënjëzimin që është ndaluar ndalja dhe parkimi. Pra nuk guxon as të ndalesh as të parkohesh. Ne kemi bashkëpunim ngushtë edhe me stacionin policisë qendra, për arsye sepse klientët e parkingut shumë shpesh ndodh që nuk kanë qasje as deri të arrin deri tek semaforat për të mundur të qarkullojnë tutje. Dhe atëherë ne direkt e lajmërojmë policinë e Kosovës, jemi prioritet për stacionin qendër dhe me një reagojmë për ta liruar hapësirën. Pra kena pas edhe raste të tjera ku shoferët të cilët nuk kanë respektuar shenjat e trafikut apo i kanë thyer shenjat e trafikut, kanë ardhur dhe i kanë kërcënuar edhe stafin e parkingut, kanë përdorur gjuhë ofenduese, i kanë dëmtuar fizikisht, po gjitha këto raste janë të lajmëruara në stacionin e policisë qendra ku po besoj që institucionet e sigurisë dhe ligjvënëse do të merren me këto raste